suksese dhe vendet e para janë një rrugë e vazhdueshme e boksierit nga Gjakovata Ulan Jakupi, i cili ka arritur që edhe gjatë kësaj fundjave të asiguroj medaljen e artë në turneon Mustafa Hajrullahovic Talian të mbajtur në qytetin e Sarajevës. Jakupi pjesëmarrjen e tij në këtë turni e cilësoj si një eksperiencë mjaftë veçantë për të. Bosnjën në turneun memorial Mustafa Hajrullahovic Talian kam boksu kundër bokserit nga Serbia dhe ka qenë një meç shumë i mirë, një meç shumë cilësor dhe ka qenë një eksperiencë e paharrueshme dhe ka pasur emocione shumë të mëdha. Përveç arritjes së suksesit në aspektin profesional, Jakupi potencoi edhe rëndësinë që kishte meçi final për të. Ky meç për mua ka qenë shumë i veçantë, se e kam bërë trajner vendin tim. Dihet puna e luftës fundit në Kosovë kundër okupatorit serb, dhe unë mendoj që i kam bërë trajner gjithë dhe e cilësoj një meç shumë veçantë për mua. Më tej Jakupi na foli edhe për rrugën e tij drejt arritjes deri në finale të këtij turneu. Finale kam shku direkt, kemi qenë tre kundështor, ka qenë serbi, një i Bosnjës dhe kam qenë unë. Serbi kundër Bosnjokit janë ndesh në gjysmë finale, ku fitoj kundështorin nga Serbia dhe pastaj në finale boksova me të ku e munda bindshëm. Tutje boksier Jakupi përmendi edhe garat në të cilat priti që të marë pjesë dherë në fund të këti viti. Në mesit në vim, do të kemi kampionatin balkanik, ku do të marim pjesë në këtë muaj dhe pres dhe shpresoj që të marrë një medalje dhe të bëj vendin tim pranë krenar. Meçi final i zhvilluar në turneun Mustafa Hajrullahovic Talian ishte meçi i dytë i kategorisë senior për Taulant Jakupin, i cili vazhdon të punojë drejt synimeve të tij për arritjen e sukseseve në nivel vendor ballkanik ndërkombëtar.